Zbulohen sëri shumë aparash të vjedhura nga nën e birë morën mbi 40 milion euro Berisha thotë se i përkasin këshilltares Arben Ahmetaj. Shqipëria do të ngrejë një njësit posaçme ushtarake për mbrojtje nga sulmet kibernetike. Ministri Niko Peleshi konfirmon kënë ministru rekrutimet. Mushet një vit nga përlesha mes të demokratëve për Selin, partia më e madhe opozitës ende për çfarë bashkimi para 14 majit misioni i vështirë. Majoranca nuk të rriqet nga nisma për të larguar nga politika ish bashkëpunëtorët e sigurimit, socialistët shpresojnë të votat e deputetëve të Bashës. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Në Nebir, të arrestuar një ditë më parë, kanë arritur të vjedhin mbi 40 milion euro si dhe bijuteri me vlerë të jashtëzakonshme. Uniformat blu kanë zbuluar në shtëpinë e tyre një sasi edhe më të madhe parash të fshehura në sistemet e aspirimit. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar se shumë është vjedhur në shtëpinë e këshilltarës së IRI zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Policia ka zbuluar detajet të reja të vjedhjes spektakolare në një shtëpi në kryeqytet nga pastruesja 49-vjeçare Rozeta Dobi dhe i biri i saj Javier Dobi, tashmë të arrestuar. Efektivët janë rikthyer sërish në shtëpinë e tyre këtë të diel dhe kanë gjetur shuma edhe më të mëdha parash. Plot 400.000 euro dhe 8.500 dolar janë zbuluar të fshehura në tubin e aspirimit. Po ashtu uniformat blu kanë sekuestruar edhe aksesorët ndryshëm floriri. Pastruesja ka vjedhur shumën marramendse në shtëpinë ku ajo punonte në rrugën e Kosovarëve. Por, lideri demokrat Sali Berisha thotë se parat janë vjedhur në banesën e Alda Klosit e që si pas ti ka qenë shefe e kabinetit Arben Ahmetajt. Shuma përallore vjedhen tek këshilltarja e kryeministrisë. Në Nebir kishin vjedhur tek zyrtarja e lartë e kryeministrisë qindra mijëra euro. Policia në komunikatën e saj mban sekret emrin e zyrtares së vjedhur, Alda Klosit, ish shefe e kabinetit të zvëndës kryeministrit famoz Arben Ahmetaj, tani këshilltare në kryeministri, pasi del problem origjina e parave të vjedhura. Berisha drejton gishtin e akuzës të policia e shtetit, e cila si pas ti, është urdhëruar të fshej identitetin e zyrtares e kryeministrisë dhe të mos përfshi në njoftimin për shtyp, faktin se ku është vjedhur shuma e parave. Burime digitale nga policia njoftojnë se shuma e gjetur tek nën e birë është deri tani mbi 540.000 euro. Kjo është shuma më e madhe ka për ndonjëherë hajdutëve. Sipas këtyre burimeve, hajdutët parati kanë gjetur të fshehura në dy dyshek. Ndërkohë policia ka marrë urdhër të prerë të mos përmend emrin e këshilltares së kryeministrisë, të zhytur në euro, smeralde, safire, flori dhe rubin. Të shtunën, blut e kryeqytetit njoftuan se arrestuan 49-vjeçaren, e cila së bashku me të birin në rrugën e Kosovarve kishin vjedhur 120.000 euro në një banes. Ata ranë në sy për shkak të jetës dhe postimeve luksoze që i biri po bënte në rrjetet sociale. E ndërkaq, në total policia ka sekuestruar më shumë se 40 milion euro dhe 3 makina luksoze. Vjedhja dyshohet se u realizua më 15 dhjetor të vitit të kaluar, por pas kontroleve, këtë të dje lindën dyshime se Rozeta dhe Javier Dobi mund të jenë përfshirë edhe në vjedhje të tjera. Zbardhet grabitja me armë xhirozitore të një biznesi në Durrës në prang nga përfunduan 34-vjeçari Orgest Mona dhe 35-vjeçari Arlind Shehaj. Në bashkëpunim me njëri tjetrin në kërcënimin e Kalashnikovit ata grabitën 15.000 lekë në një dyqan ushqimesh. Të arrestuarit rezultojnë të jenë gjithashtu autor të vjedhjes së sendeve me vlerë dhe në një shtëpi në Durrës, ndërsa kanë pasur edhe precedent më parëshëm penal për vjedhje dhe trafik droge. Shqipëria do të ketë njësi speciale ushtarake për luftën kibernetike, krijimi i kësaj strukture brenda vitit vjen si domosdoshmëri veçanërisht pas sulmeve të hakerave iranian të vendit tonë. Lajmin e ka dhënë ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, i cili tha se ka nisur rekrutimi i ekspertëve. Pas sulmeve të njëpasnjëshme nga hakerat iranian, siguria kibernetike do të jetë kryefjalë edhe për Ministrinë e Mbrojtjes gjatë vitit 2023. Ministri Niko Peleshi, duke bërë bilancet e vitit që lan pas, njoftoi ngritjen e një njësie ushtarake për mbrojtjen kibernetike. Viti 2023 do të jetë, do ta them në vonë mbase, do të jetë viti kur njësia ushtarake mbrojtjes kibernetike do të ketë plotësuar 100%
kapacitetet e veta njerëzore, jemi në proces rekrutimesh, kemi ndryshuar strukturën, kemi trefishuar numrin e ekspertëve në strukturë, dhe tani po rekrutojmë ekspertë rinj të sigurisë kibernetike, kemi rritur pagat, i kemi afruar, i kemi bërë ato fleksibël. Në këtë vit ne do ndërtojmë qendrën operacionale të mbrojtjes kibernetike, do të jetë funksionale qendra, do të jetë i plotësuar gjithë stafi i njësisë dhe i mirë trajnuar fal partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Lëshimi në hapësirë i dy satelitëve të Shqipërisë u shoqërua me diskutime dhe akuza, por ministri Peleshi ka bindjen se ky është një investim që do të shërbejë për të rritur më tej sigurinë dhe për të luftuar kriminalitetin. Satelitët do të jenë një mjet i rëndësishëm për të përdorur nga institucione si policia e shtetit, sepse do të jap informacion madje periodik, mund të porositet që një zonë caktuar të monitorohet, të fotografohet, themi thjesht gjatë një muaji rresht, pra edhe në mënyrë dinamike të përditshme shikon se si progreson. Mbi atë bazë ato që përmendët ju softuerët ndërtojnë ato që quhen time lapse dhe që vlejnë pastaj për të marrë informacion dhe për ndërtuar politika. Duke u ndalur edhe tek blerja e dronëve luftarak Bajraktar që bëri Shqipëria në fund të 2022-shit, Peleshi garantoi se kjo nuk do të thotë se vendi ynë kërcënohet nga ndonjë konflikt ushtarak. Sa i takon emergjencave civile, ministri bëri me dije se gjatë këtij viti do të merret një kredi 30 milion euro nga Italia për të mbështetur bashkitë me fonde në përballimin e fatkeqësive natyrore dhe për të shtuar zjarfikset. Sot do mbush një vit nga përplasja e dhunshme mes demokratëve në Selin Blu, pas 3 orësh për leshe u desh ndërhyrja e policisë për të evituar përshkallëzimin e situatës që mund të shkonte deri në gjakderdhje. Betejë mes Ali Berishës edhe mbështetësve të Lulzim Bashës vjen në mbajtje për çfarë partinë, ndërsa bashkimi përpara zgjedhjeve duket i papundur. Protesta e 8 janarit e një viti më parë ishte një prej ngjarjeve më të pazakonta politike, por më shumë se 3 orë, selia e Partisë Demokratike u shndërrua në një shesh betejë, mes Lulzim Bashës që kishte blinduar dyert të Godinës dhe Seli Berishës e mbështetësve të tij, të cilës synonin të merrnin selinë e Partisë Demokratike. Përplasja fizike mes dy grupimeve të demokratëve mori fund vetëm pas ndërhyrjes së forcave të policisë, të cilat për herë të parë hynë në selinë e një force politike. Është historia më e palavdishme e pluralizmit politik në Shqipëri, ku brenda një force politike u gati shpërtheu një luftë civile, e cila përfundoi në ndarjen faktike apo reale të kësaj partie. Sot në selinë e Partisë Demokratike është vendosur Sali Berisha si kryetari i kësaj force politike, ndërsa grupimi tjetër është vendosur në ambientet e parlamentit, por çarja vetëm sa është thelluar. Në këtë situatë Astrid Patosi, i cili për më shumë se 6 vite ka qenë nën kryetari i PD-s, e sot është pjesë e bindjes demokratike, vënë në dukje se mundësitë e opozitës për të fituar betejën zgjedhore të 14 majit janë të pakta. Panorama apo perspektiva politike e opozitës në tërësi për shkak të Partisë Demokratike është e zymt. Dhe, por ne nuk kemi çfarë bëjmë me kësaj pune. Ne nuk duhet ta kthejmë kokën mbrapa, ne do lëm pas 8 janarin, 6 marsin, ku diu në gjitha këto data tjera, për shkak se është një taks që Partia Demokratike duhet ta paguajë dhe për fat të keq edhe gjithë opozita në përgjithësi për shkak të Partisë Demokratike. Ne duhet të ecim përpara, duke parë të gjitha mundësitë që lejon terreni në 14 maj. Sipas Patosit, ata që mund të bëjnë ndryshimin janë qytetarët, por jo për shkak të vizionit politik të Partisë Demokratike e opozitës në përgjithësi. Ajo që un kam më shumë shpresë është instikti i ekuilibrues që ka vetë zgjedhësi shqiptar, pra vetë populli opozitar, për të mos lejuar këtë disproporcion, do thoja, të pushtetit me opozitën në Shqipëri. Prej shtatorit të vitit 2021, Partia Demokratike është përfshirë në një luftë të brendshme mes Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, betejë që nuk përfundoi edhe pasi Basha dha dorëheqjen e Sali Berishës u zgjodh në krye të Partisë Demokratike. Nëse të dy palët nuk arrinë të gjejnë gjuhën e kompromisit, atëherë në 14 maj Partia Demokratike do të garojë me dy kandidatë, e çarja e votave mund të minojë mundësitë e opozitës për fitore.
Zoti Berisha uluni në vend nuk... Mazhoranca nuk i ndahet Ilirmetës, kreu i grupit parlamentar socialist deklaron se nisma për të nxjerrë jashtë politikës ish-bashkëpunëtorët e sigurimit është një detyrim. I ndërgjeshëm për mungesën e votave Taulant Balla pranon se mbështetja te deputetët e Lulsin Bashës është e domosdoshme. Socialistët duke ndërhequr nga qëllimi për të pastruar politikën nga ish-bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Taulant Balla, kryetari i grupit të deputetëve të PS-s, thotë se dy propozimet e tyre do të diskutohen me rinisjen e parlamentit. Çuarja përpara e propozimeve tonë është një detyrim i Kuvendit të Shqipërisë. Afër vendoreve të 14 majit, ndryshimet e kërkuara nga mazhoranca qeverisëse prekin ligjin e dekriminalizimit dhe të partive politike. Në të parin kërkohet ndalimi i kandidimit dhe shkarkimi nga ushtrimi i funksioneve publike, pasi vërtetohet nga autoriteti i dosjeve se janë ish-bashkëpunëtor apo të favorizuar të organit famëkeq sigurimi i shtetit. Edhe në të dytin socialistët propozojnë ndalimin dhe shkarkimin e kryetarëve të partive politike me të shkuar komuniste. Kohë është mjaftueshme që të pamundsojmë që personat të cilët kanë qenë bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit të zgjedhen qoftë në organet e pushtetit vendor kur bëhet fjalë për zgjedhjet e 14 majit, por qoftë edhe në pushtetin legislativ, apo atë ekzekutiv, apo në pozicione tjera. Miratimi i tyre kërkon 84 vota, të cilat Partia Socialiste nuk i ka. Ajo shpreson t'i gjejë grupit deputetëve mbështetës dhe ish-kryetarit të PD-s, Lulzim Basha. Sigurisht se kemi arritur të gjejmë gjuhën e përbashkët në ndryshimet që kaluam gjatë sesionit tretë të kësaj legislature, për sa i përket ndryshimeve në ligjin për autoritetin e informimit mbi dosjet e sigurimit të shtetit. Besoj që do të gjejmë gjuhën e përbashkët, duke rikujtuar këtu që ne kemi pranuar dhe disa propozime të opozitës, të cilat lidhesin kryesisht me çështje që adresohen në ligjin për informacionin klasifikuar në Republikën e Shqipërisë. Propozimet ligjore nga socialistët për të hequr të drejtën e kandidimit apo drejtimin e një partie politike, nëse vërtetohet lidhja me ish sigurimin e shtetit, erdhën pas dyshimit se Ilirmeta është ish bashkëpunëtor i organit famëkeq të spionimit. Në korrikun e 2022-shit, një ditë pasi Ilirmeta nuk ishte më president, autoriteti i dosjeve zbuloi se një politikan i nivelit të lartë me inicialet IM dyshohet të jetë një ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Akuza është mohuar nga kryetari i Partisë Lirisë, ndërsa për Taulant Ballën është ai dhe disa të tjerë. Nuk pendoj që i vetmi bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit në politikën aktive shqiptare është vetëm Ilirmeta. Mendoj që duhet të jetë më shumë. Një shtetas rumun u arrestua në Kukës pas tentativës për trafikim ndërkombëtar të lëndëve narkotike. 48 vjeçare tentoi të kalonte përmes pikës së kalimit kufitar të morinin 70 kg hashash. Truka ishte fshehur në shasinë e makinës një Benz që drejtohej nga veti arrestuari. Ngarkesa ishte ndarë në disa pako. Pezi dhe non vjeçari Enver Sheshi, akuzuar për evazion fiskal me inceneratorin e fjerit, ka ndruar jetë në urgjensën e QSUT-s. Shkak për vdekje ndyshohet jetë arresti kardiak. Mësohet se Sheshi u transferua me urgjensë nga burgu 313 rreth orës 16:15 minuta të së dielës në spitalin Nën Tereza për shkak të gjendjes së rënduar, por vetëm një orë më pas ai ndroi jetë. Sheshi u arrestua në nëntor të vitit kaluar në cilësinë administratori të njërës prej kompanive Guas të krijuara për skemën fiktive inceneratorit fjerit. Ai arriti të përfitonte shumë më të mëdha nëpërmjet TVSH-s. Vdekjet nga sëmundjet e zemrës së zënë vendin e parë në Shqipëri, rritja e rasteve në dy vitet e fundit lidhet edhe me pasojat që shkaktoi virusi i COVID, por mjekët thonë se një tjetër faktor është edhe mungesa aktivitetit fizik. 52.4% e vdekjeve të shqiptarëve vijnë nga sëmundjet e zemrës. Sipas Institutit të Statistikave, ato lidhen me sëmundjet kronike e kardiake, ato të enëve të trurit dhe ishemit e zemrës. Rritja e vdekshmërisë sipas mjekëve është ndikuar edhe nga pasojat që COVID shkaktoi në shëndetin e përgjithshëm të popullatës. Gjatë kohës së pandemisë shumë persona na shkaluan mjekimin për shkak të frikës duke rënduar gjendjen shëndetësore. Pra nuk është se ky është një vit i shkëputur nga vargu i viteve pararendëse. Sot sëmundjet e zemrës janë më të shtuara, si pasoj edhe depistimit më të lartë, që do të thotë, sot ndërgjegjësimi është më i lartë.
Pra impakti par i pandemisë së shtepi, sepse mendohej që Covidi merrej nga qielli dhe nëse dilje në ambient të hapur do smureshe, po të shtroheshe në spital do smureshe, do merrej Covidin. Pra shihej me syrin kritik ambienti spitalor. Më vonë kuptua që kjo ishte e vërtetë. Përveç gripit, këto ditë spitalet janë të imbushur edhe me të sëmurë kardiak apo me sëmundje të tjera kronike. Për ekspertët e shëndetit, Stina Edimrit është armiku i pacientëve që vuajnë nga zemra. Dihet që kjo periudhë që jemi, periudha e dimrit shoqërohet me numër shumë të lartë paraqitje në urgjencë si pasojë e uljes së temperaturave. Ulja e temperaturave shoqërohet me vazokonstriksion, rritje rezistenca periferike dhe rritje për predispozim për hipertension. Gjithashtu në motin e ftohtë, në muajt e dimrit, rritet mundësia e asaj që quhet angina pectoris, dhimbja e gjoksit, e cila ka një mekanizëm vazospastik nga i ftohti. Pra, i ftohti shoqërohet me një shtim drastik, një shtim të jashtëzakonshëm të numrave në prezantimet e urgjencave në gjithë botën. Pacientët që vuajnë nga sëmundjet kardiake duhet patjetër të marrin një mjekim më të shtuar gjatë kësaj periudhe. Të lidhen me mjekun e tyre kurus në mënyrë që të rregullojnë dozat e hipertensionit. Kjo është pjesa kryesore. Për pacientët që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, që njihen si koronaropat, u rekomandoj mos të dalin në orët e ftohta, që janë orët e mëngjesit herët apo orët e mbasdites vonë. Ndërsa në lidhje me pacientët të cilët kanë dekompensimet më njëherëshme, u rekomandoj shtrim më njëherë në urgjencë. Kërcënuesit kryesor në përhapjen e këtyre sëmundjeve janë alkooli dhe duhani që ndikojnë direkt në funksionimin e zemrës, por edhe mungesa e veprimtarive sportive, si edhe një jetë sedentare, e shton mundësinë të prekurit nga problemet e zemrës. Numri i lartë i migrantëve të ardhur gjatë festave të fundvitit, të cilët po largohen drejt Greqisë, ka krijuar rradhë të gjata në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Fluksi vjen për shkak se pala greke po punon me dy sportele në hyrje, ndërkohë që pala shqiptare po punon me katër të tillë. Gjatë 24 orëve të fundit, nga Shqipëria në drejtim të vendit fqinj, kanë dalë 5453 persona. Tridjet familje të mbetura pas tre nga tërmeti do të kenë së shpejti shtëpitë tyre të reja në pesë, dhe kësa inspektoj punimet të cilat po shkojnë drejt fundit e rionvelia e siguroj se zonës do të shtohen edhe hapsirat sportiva. Rindërtimi i banesave pas tërmetit të nëntorit 2019 vijon në të gjithë vendin. Lagja e re në pesë, ku do të shtohen 30 familje, po merë form dita ditës dhe brenda pak muaj shtëpit e reja do të jenë gati. Janë vërtet 30 mundësi, nuk janë vetëm 30 shtëpi, po janë 30 deg me oportunitete, me shpresë edhe me një të ardhme për çuna dhe goca që deri dje në një farë mënyrë ishin dënuar të rinin ke shtëpia e gjyshërve tyre pas dy krerëve bakti dhe dy rrënjëve ulli. Sot në fakt do të zbresin me shpresë për punë muesh në një zonë të urbanizuar, në një zonë që ka akses në gjitha shërbimet e tjera dhe të fillojnë një jetë re. Kryebashkiaku Erion Veliaj theksoj se si Vaqari, Ndroqi, Zallheri e Thumana, edhe kjo lagje e re do të kthehet në një zonë urbane. Mbaruam Vaqarin, mbaruam Ndroqin, mbaruam Baldushkun, mbaruam Zallherin dhe na kishte mbet vetëm Peza që u mundsua prej e zonës repartit ushtarake dhe tani do të kthehet në një zonë civile dhe një zonë urbane. Duke i dhënë jetë këtyre komuniteteve, i japim mesazhin secilit që askush nuk është në periferi, askush nuk është i parëndësishëm dhe askush nuk është larg vëmendjes. Peza tashmë do të shndrohet në një park të madh aventurash, jo vetëm për shkak të shtëpive dhe infrastrukturës, por edhe me shtimin e terreneve sportive dhe hapësirave të tjera rekreative. Teknologjia ka nisur të aplikohet tashmë edhe në bujqësi. Fermerët e Korçës mund të kontrollojnë ecurin e prodhimit nga celulari. Një pajisje e posaçme mundson atyre të shohin nivelin e lagështirës, se do të marrin informacion për sëmundjet e bimëve dhe pemëve. Ky është një prej stacioneve që jep dhe merr të dhëna satelitore. Të dhëna të cilat pasi janë përpunuar nga specialistët e fushës, ju kalohen fermerëve të cilve ju shërbejnë për të realizuar trajtimet e ndryshme në sektorin bujqësor. Ylver Bylykbashi është një nga fermerët e parë në Korçë që ka nisur të aplikojë teknologjinë me qëllim rritjen e rendimentit të prodhimit. Ai ka më shumë se 20 hektar të mbjella me moll në gati 60 varietete të ndryshme në fshatin Shamoll. Prej dy vitesh Bylykbashi ka vendosur në parcelat e tij stacione meteorologjike, të cilat përmes aplikacioneve në celular i përcjellin të dhëna në kohë reale mbi temperaturën, lagështinë, por dhe rreziqet që mund t'i kanosen gjatë fazës së prodhimit të mollës. Një pajisje e tillë kushton nga 3 deri në 4 milion lekë të vjetra dhe mbulon një reze prej afro 5 kilometrash. Në përmjet aplikacioneve satelitore, ne bëjmë të mundur që
të marim të dhena për sëmundjet, për dëmtusit, kohën kur ato paraqesin rrezikshmëri dhe në përmjet përpunimit të dhenave, ne ndërhyjmë për të marrë masa për të luftuar në kohën me normën e domosdoshme, njëkohësisht jo vetëm për sëmundjet, por në përmjet tyre aplikacioneve ne kemi dhe për ushqimin e bimve, përcaktojmë kohën e ujitjes, sasinë e ujit që nevojitet për ujitje, njëkohësisht dhe sasinë e elementëve ushqyes që duhet të përdorim për rendimentin që ne kemi planifikuar të marrim. Kjo risi teknologjike, sipas tij, redukton ndjeshëm koston e prodhimit krahasuar me bujqësinë tradicionale. Detyrimisht kosto është më ulët. Për shembull, aplikacioni për krimbin e mollës bëhet të mundur të përcaktojmë kohën më të përshtatshme për luftimin e këtij dëmtuesi. Në rast se fermerët e tjerë spërkatin 3 herë se nuk e kapin dot kohën eksakte se kur duhet të ndryjnë, me anë të këtyre aplikacioneve ne bëjmë vetëm një trajtim ose në një rast të veçantë kur aplikacioni nuk na jep rekomandim për trajtim, ne nuk trajtojmë fare. Në qarkun e Korçës ka dhe stacione të tjera për të njëjtin qëllim. Por ndryshe nga Bylykbashi, fermerët nuk i kanë në funksion për shkak të mospagesës për shërbimin që ofrojnë. Me lëshimin në hapësirë të dy satelitëve shqiptar, fermerët shpresojnë që kostot e bujqësisë inteligjente të reduktohen akoma më shumë, pasi nuk do ta marrin më informacionin nga satelitët e huaj. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicionin qendror të lajmeve, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.